Sadopak, dhimbjen, barën e atyre familjeve të prekur nga tërmeti, ne morëm vendim me Zotin Kryeministër duke firmosur kështu dhe një memorandum mirëkuptimi që shtëpijat, banesat, apartamentet të cilat ishin të rënuara gjatë tërmetit të ribëshin, të rindërtoheshin nga zero. 2020 Temmuz ayında gerekli mutabakat zaptını imzaladık ve koronavirüs salgınına rağmen aynı yılın Aralık ayında inşaatlara başladık. Şu çünkü ne muayen korik 2020'ten sapo në shkruam memorandumin e mirë kuptimit, filluam me njëherë ndërtimin e kantierit, edhe pse kishte shpërthyer koronavirusi. Bundan 13 ay önce tam bu noktada konutların temel atma törenini canlı bağlantıyla gerçekleştirdik. Para 13 muajsh, pikërisht në këtë vend ku jemi sot, bëm ceremoninë e hedhjes së themeleve të banesave, pikërisht këtu ku jemi me një lidhje direkte. Bugün de toplam 522 konutu içeren ve yaklaşık 42 milyon avroya mal olan bu evleri sizlere teslim ediyoruz. Ve sot po i dërzojmë këto banesa, të cilët janë gjithsej 522 njësi banimi, që kanë kushtuar afërsisht 42 milyon dolar euro. Teslim ettiğimiz konutların Arnavutla ve hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Që në këto momente dua t'ju uroj të gjithë përfituesve, familjarëve, t'i gëzoni këto banesa dhe shtëpije. Bu süreçte Türkiye olarak biz de depreme, sel ve yangın afetlerine maruz kalsak da Arnavutla ve sizlere olan sözümüzü Allah'a hamdolsun hayata geçirdik. Falenderoj të madhin Zot që edhe gjatë këti procesi, edhe pse Turqia u sprovua gjatë ti procesi me shumë fatkeqësi natyrore, me tërmete, me zjarre, e tjerë, ne përsëri arritëm të përmbushim dhe të përmbajmë premtimin ton ndaj Shqipërisë dhe Shqiptarve. Şimdi altını çiziyorum. Dhe tani po theksoj një gjë. Kardeşliğin nişanesinin çağrıldığında gelmek değil, ihtiyaç duyulduğunda kendiliğinden orada bulunmak olduğu inancıyla her daim yanınızda yer almayı sürdüreceğiz. Ajo që dua të theksoj është parim besimi, i cili shenja e vllazërisë nuk është kur ti të vish, kur të thrasin, por të qëndrosh pranë vllajit tënd kur ai ka nevojë dhe pikërisht ne tash e tuti edhe në vijim të vazhdojmë të qëndrojmë pranë. İnşallah bu hasbi temel üzerine inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk dostluğu ila nihaye devam edecektir. Shpresoj që kjo miqësi me baza kaq të forta do të vazhdoj deri në pafundësi. Değerli dostlarım, Arnavutluk'la hem ortak bir tarihi hem de ortak medeniyet değerlerini paylaşıyoruz. Të nderuar miq, Shqipëria dhe Turqia ndajnë së bashku të tjera historike. İyi ve kötü gününde kardeşinin yanında olmak da bizim medeniyet değerlerimizin en önemlilerinden biridir. Të jesh me vllajin në kohë të mira dhe të vështira është një nga këto vlera të cilat i përmenda pak më lart. Koronavirüs salgınında o büyük büyük devletler, o büyük büyük ülkeler
kendi içine kapanırken, sınırları dışındaki dramlara gözlerini yumarken, biz hiçbir ayrım yapmadan dara düşen tüm dostlarımızın imdadına koştuk. Gjatë pandemis, dhe gjatë situatës së ngushtë, të gjithë shtetet e fuqishme dhe shtetet e mëdhaj, të mëdhaja, u kyçën dhe u mbyllën për brenda, duke mbyllur dhe sytë e tyre, ama ne nuk vepruam ashtu, bëm të kundërtën, dolëm dhe jashtë kufive për të parë dramat e vëllezërve tanë dhe për t'ju qëndruar pranë me çdo mundësi që kishim ne. Paylaşmanın bereketine, dayanışmanın gücüne inanarak, salgına karşı mücadelelerinde dostlarımıza destek verdik, elimizdeki imkanları onlarla paylaştık. Duke besuar fort në bekimet dhe në mirësinë e ndarjes me të tjerët dhe sidomos më rëndësishmja fuqisë së solidaritetit, ne vijuam të mbështetim miqtan në luftën kundër pandemisë dhe ndam me ta të gjitha mundësitë që kishim. Geçtiğimiz yıl Nisan ayında 68 günde inşaatını tamamladığımız Fier'deki bölge hastanesi de bu güzel dayanışmanın ürünlerinden biridir. Ve si produkt, si fryt i kësaj solidariteti kaç të fort, kaç miqësor, vëllazëror, kemi spitalin të miqësisë Turqi Shqipëri që tashmë ashtu e kemi emërtuar spitalin rajonal të Fierit.